Un nuk i befasoj ndërkombëtar. Partner ton, miq ton, aleatët ton ndërkombëtar un nuk i befasoj. Un koordinohem me ta, po ju duhet ta kuptoni që un nuk jam ndërkombëtar. Un jam shqiptar. Jam kryeministri i Republikës Kosovës. Se kur po thoni koordinime, goti subordinim që mu bëni ndërkombëtar, s'më bëni ndërkombëtar, un jam shqiptar. Un mbroj interesin e Republikës ton, të popullit ton, shoqërisë ton, kushtetutës ton. Ma herët është quajtur koordinim subordinimi. E kam përshtypje thirrja po bëhet e njëjtë. Se koordinim ka pas edhe me 19 prill 2013, që kuna ka pruçaj koordinim. Ndërkombëtarët kur mos e harroni, i kanë dy kapela. Një kapel që e ka njohë shtetin ton, po një kapel edhe ndërmjetësit. Ata vinë edhe me kërkesat e palës tjetër se ndërmjetësojnë.